Misioni ynë është largimi i kësaj qeverisje, qeveri teknike, zgjedhje të lira, opozita në pushtet në mënyrë të pashmangshme. Jam këtu për të denoncuar me forcën më të madhe provokacionet dhe terrorin policor ndaj disa të rinjve, të cilët nuk kanë kryer absolutisht as edhe aktin më të vogël të dhunës. Janë ndaluar 10, nga të cilët 4 janë arrestuar. Erlis Sina, Artan Hysenaj, Albi Kryeziu, Xhejson Prendi. Këta dy prej tyre janë kosovarë. Turistë të ardhur dhe janë arrestuar nga policia sapo kanë marrë vesh se janë kosovarë për të mundur me akuzue edhe qytetarët e Kosovës për pjesëmarrje në protesta. E vërteta është që këta dy kanë ardhur si turistë. Kanë qenë këtu, pas protestës, në mos gabohem, po, pas protestës, kanë bërë foto. Njëri më tha se jam djali një veteran, ose i një luftari të UÇK-së, dhe unë e përqafova, ba një foto me te. Tani këte e kanë arrestuar. Kërkoj lirimin e menjëhershëm të tyre. Dhe paralajmëroj policinë të mos prek me dorë protestuesit, se ata po luftojnë kundër hajdutëve të kombit, kriminelëve në detyrë. Të mendohen mirë, të qëndrojnë më mirë me ligjin se me hajdutin, se me kriminelin. Të lirojnë menjëherë personat e arrestuar. Sot ne jemi këtu para jush për të paraqitur para shqiptarëve publikimin e Partisë Demokratike, të cilin kësaj here kemi preferuar ta quajmë farsa e madhe e majmur e zgjedhjeve në Shqipëri. Ky dokument i pashembullt në historinë e një farse elektorale në Europë dhe në botë, i ndërtuar, i hartuar mbi 1500 faqe dhe mbi 2000 e sa prova, dokumenta, ose të na japi stacion tjetër ku duam ne. Fotografi, Jo ku duam. Të gjitha hiqe këte, po. Një punë e jashtëzakonshme në radhë parë e strukturave të P D-s, të cilat kanë mbrojtur votën duke identifikuar çdo shkelje ligjore, çdo dhunim të votës, çdo ndërhyrje të krimit dhe me radhë. Një punë e jashtëzakonshme nga ekipi keni këtu para që ka ndjekur, ka shqyrtuar, ka analizuar të gjitha këto dokumenta dhe që janë dërguar online në qendrat ndërkombëtare të raporteve për zgjedhjet në Shqipëri, sapo paraqiteshin këtu. një punë të jashtëzakonshme, në mënyrë të veçantë zonja Albana Vokshi, e cila në fakt del sot me këtë me këtë libër 1500 faqesh e kaluar në çdo paragraf, në çdo rresht, në çdo dokument në duart e saj. Kjo përpjekje përmbushi detyrimin dhe objektivin. Edi Rama në një mënyrë të pacipë, mund të vërë çdo epitet, kërcënoi vëzhguesit. Na faktoni pak ku janë ato që keni shkrujtur. Vëzhguesit të përgjegjshëm dhe të guximshëm nuk u tërhoqën. Por, por, ne u, për, u përpoqëm t'japim modestisht kontributin tonë, duke u dërguar atyre mijëra dokumenta autentike, video, fotografi, procesverbale, në mënyrë që raporti i tyre të ishte raporti që damkosi zgjedhjet në mënyrë përfundimtare. Natyrisht atë, ata kishin të të vetat, pa diskutim, shumë të, të shumta, shumë të rëndësishme, por edhe ky raport, këto 1500 faqe që janë dërgue sapo shqyrtoheshin, kanë patur vlerën e vet. E mbyllim këtu, duke u dhënë fjalën Albanës, të njohim, të njoh ma me ju do ta merrni e keni online. Cili do nga mediat e ka online. Po Albana do do të demonstroj diçka do shkruaj. Faleminderit, doktor. Ë Doktori thotë që është online sepse është e pamundur që të prodhojmë në shumicë në duke pasur parasysh që ka 1507 faqe. Ë e kem, jemi munduar, kemi marrë më shumë kohë se sa ju premtuam. Ju premtuam që me njëherë mbas zgjedhjeve apo mbas daljes së rezultatit të zgjedhjeve ne do e bënim publik, por uh, mori më shumë kohë se ç'duhet sepse sikurse e sqaroi edhe doktori, uh, task forca e ngritur në selinë e Partisë Demokratike për monitorimin e krimeve zgjedhore.